13 gusht i shënon 12 vjetorin e nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit me shqiptarëve dhe maqedonasve, e cila i dha fund konfliktit të armatosur të vitit 2001. Në këtë ditë, pas 5 muajsh luftimesh, u arrit paqja mes ushtrisë çlirimtare kombëtare, që kërkonte më shumë të drejta për shqiptarët, dhe forcave policore e ushtarake të qeverisë. Pakti i ndërmjetësuar nga ndërkombëtarët ishte një rëndësi të veçantë për marrëdhëniet mes komuniteteve etnike në këtë shtet. Por zbatimi i plotë i saj është ndeshur me shumë sfida gjatë këtyre viteve. Shqiptarët janë ende shumë të pakënaqur nga pala maqedonase në shumë aspekte. Përfaqësimi i pakët i tyre në administratën shtetërore, mos respektimi i ligjit për gjuhën dhe flamurin janë disa nga pikat ku marrëveshja ka çaluar. Edhe pse Partia Shqiptare Bashkimi Demokratik për Integrim, që është në aleancë me qeverinë, shprehet se vitet e fundit është arritur shumë për përmirësimin e pozitës së shqiptarëve, PDSH-ja në opozit shprehet shumë kritike. Sipas kësaj force, marrëveshja nuk është përmbushur dhe ka skaduar, pasi në 12 vjet është dështuar në zbatimin e plotë të saj. Megjithatë, komuniteti ndërkombëtar vazhdon të japë një mbështetje të fortë kësaj marrëveshjeje si thelbësore për stabilitetin e vendit.